Familje amerikane, janë kujdes për mu, një familje që i kanë kushtet, se që ashtu bursa me kalu një vit shkollës mesme në Amerikë. Edhe ata janë ardhë 4 ditë me vizitu Kosovën. Ju ka pëlqy shumë Kosova, mas shumë të ju ka pëlqy Peja, shout out to Peja. Prishtina mu ka duk shumë pa lidhje, Prizreni ke shumë nxehtë, edhe Prekazi dhe Trepça ju ka duk gjithashtu interesant. Po nejse, kjo s'ë më rëndësi. Është qysh është e mundur. Unë e shkoj në Amerikë edhe një tempull, hi një tempull budist për shembull me ta tregu ciceronat, edhe 4 sahat të majnë tempull, në katën e parë ka ushqime indiane, sene, katën e dytë është tempulli, qysh është e mundur, ka ato cicerona një send vogël, një plesht, ta bojnë qaq interesant a bden. Ti vjen në Kosovë, Prishtinë s'ka ciceron, Prizren s'ka ciceron, Prekaz nuk ka ciceron, në Kalak Prizrenit s'ka ciceron, Lidhjet Prizrenit s'ka ciceron, pa më dëna bëshin ata njerëzit, janë shku me votu, a bden se ke dita a bden që kanë zgjedhjet, janë shku me votu, e nuk janë kthy mo. Tash qysh më ja përkthy në aty në amerikanëve?